Mirë brëma, mirë se erdhët në emisionin më të bukur në botë. Për ndjenjë shto simbrin, fyemi i bukur të shëplatë. Më të mirë në të gjithë botën. Sa më kishtë në marë malë për gjithë të skene. Për gjithë të dorë të kivje, të falenderit, për balerina tona të palodhura. Që nuk i kemi parkur. Ja të balerina, ble. E, njërë një aftë, një, po më shua ma shumë për ditë të burë, në punë, në televizor. Se si duke tani, të punosh njërë një aftë. Sigur vija të rogën, sigur e merë kotë, da, base. Po, kur dali roga. E rëndësishme është që u këthyëm aty ku në atakon në prime time, 21.00, televizion komptar, vizion pjot. Po, qa do më nga jetë aty? Se, po, shiko, jose nuk u knaqë që me emisionin me titullin Zgjedhje 2021. Po, e gjetur. Po, to ishte kulmi i karrierës sonë televizive. Do të regojmë një për vetë. Ishte një eksperiencë e paparë, nga ato eksperiencët që duhet të mbash legenin për para, për lotët. Me më hatë është. E ma letë që këtë gjelë zonë kore. Oret, nuk ka nevojt. Se ne e mirat, po si do vej mua beti, si do të vazhdoj historia Elbanit dhe Pranverës? E qaj halin. A do të vazhdoj raporti mi të shtyre? Po qa linje kara? Në dishin, në telenovelin, më të përja nuk është. Mjafta, mjafta, lëmë të. Ta një do da fillojmë të emision, apo pas ke marrë shumë më këshu? Do fillojmë, për para se të fillojmë, do të hapë një parantez. Bëni kujdes. Ta një që mbaruan zgjedhjet, gjithë leku që u shpërnda për vota, do mblidhet mbrapsht. Kështu që bëni kujdes në çdo hap që hidhni. Si më do mblidhet mbrapsht? E lëshuan faktikisht pak kur fushat. Do plasin gjoba të burrë që nga gjobat e parkimit. Po, në fakt janë bërë çiksi agresiv. S'kan më njerëz tani. Masak, babën fushat kishte gjobë, kishte këmbë polici. Po gjoba për këmbësorët. Sidomos për ata që kalojnë te vijat e bardha dhe bëjnë me përshëndesin shoferin që i ndalojnë. Po duhet respekt. Ata e meritojnë. Gjoba për shoferët që ta bëjnë me drita. Gjoba për... Po, kanë filluar këto ndryshimet e shoferve agresive. Kodi rrugor, kodi rrugor, po, kanë ndryshuar. E ta bëjnë me drita. Po, ja bëjnë me drita ati shoferi që vjen për balë për talemrosh për policin që ke kalu, e kuptoni? Strena së të komunikosh më. Zero, censur, gjoba në qofë se shef dikë shtrëmbër. E ma hajtë është... Gjoba po more frymë. Ma lejtë është i bërë kodë. Filoj, mori kodë të shimë. Pa me me qënë se ka, u për vete porojnë media burë, që amë rruhet mua. Pa lejtë. Ua mi njojnë... Po, të një lagja, lagja, vetë një. Unë e kam për Varfajnjakët e shkretjes, kam votu për sënë. Për e mira, ta të shimë. Ta të për dësë. Vete se kanë beru. Vazhdojmë me programin tonë, të gjatë, të gjatë, ashtu dhe të gjërë, si që ka hi një prezentu e zision. Tonë shumë të gjërë. Për më tepër, kemi dhe ndryshimet të më dha. Kemi Brendin, që vjen komplet ndryshe. Brendi më serde. Brendi eja ma afrë të ludem në skenë. Brendi është ti. Pa s'ka marë për mirë Brendi zgjedhjet. Brendi po. Me ndryshimet të më dha. Pa s'ka ka lyrë Ulberin. Jo, Brendi ka vendosur që të qaj në botën e influencerve të modës. Sukses, po është për operacion gjabës. Kemi një kështu këtu në poshtë. Kemi dhe Marcelin. Kemi dhe Marcelin, komplet ndryshe dhe aji. Me vertikale Marcelin. Ishte kandidat, tani është ish kandidat. Me njësë më thurje, sa vota, për të pyesim, sa vota mojë? Po tani, procesi ishte gjithi manipuluar, ka zgjedhjet si sistem, si sistem nuk... Sa vota mojë? Po mora më mora disa, mora 8 vota. Po edhe... Edhe 30.000 të tjera që ishin pa vlefshme, se njerëzit nuk vendosën kryq, po shkrytën Marceli. Shkrytën Marceli, te fleta. Ka pas ke zgjedhës të zhruar. Po bas Marceli zhruar, o Marceli, o Qeri, Endri Shapani. Nuk ka problem fare se lufta fillon tani. Tani fillon lufta. Po e ke përta pa me sytë të tumën, për që fillon lufta tani. Proletarë të gjithë vëndeve bashkohu një! Për e bashkohu proletarë. E nëzori kohën komunistja. Ta deputetet njësër janë të gjithë. E të mërshme, për deputetet. E nisi me një njarje. Kemi qere kore që presin ta nisim. Me një njarje që nga ka lën gjithë këto netë pa gjumë. Me zemër të ngrirë, me tensionin 90-60-90. Kështë nuk ka tension. Shkarkimi i lirë metës. Mos. Ere, sa dhe që nga e fuar? Rama i vendosur, i lirë metën do shkarkoj me këtë parlament. Filoj. E ka ndarë bëndit, gjërat kam përparuar. Po nga përsërit e nditë të plekë. Po bra, nga duke që i deja vu, s'po mani festën. Parlamenti ka gjithë votat për të shkarkuar. Edhe i ka pas më para. Janë, po mblodhën tani për komisionin e dytë, 53 firma, dhe për komisionin e timor. Gjithë se si, fjallë në fundit për këtë nuk e ka PSE, nuk e ka parlamenti, e ka gjukatë të kushtetuesit. Nëse ka shkeli të rëndë të kushtetutës. Shkeli të rëndë të kushtetutës, ne nuk dim që të ketë, kështu që
nuk do shkoj. Pasi do qoftë çmeren këto plak edhe një vit këta si çfarë. Sa kam dëgjuar sa ti prishin pensionin moshën e ataj, si i bie, në vitin e fundit. Kam dëgjuar ca zëra korridori. Pa filluan filloi dëgjoj zëra këtu prapë. Se të gjithë këto gjëra që po bën Rama është për të hequr vëmendjen nga dështimi i Bashës, e kupton? Edhe ta kalojë te meta. Pse duhet të mbroj? Pse duhet ta mbroj? Kush po e mbron? Bashën s'po e mbron as pasqyra. Po jam bashku buri dhe ju tani edhe ju se më çfarë po dihet ajo. Si si më pa leja ta ku dihet. Gjithsesi është ndërtuar një grup brenda Partisë Demokratike që do ta luftoj Bashën, do ta heqi. Jam bërë jam bërë grupi madh domethënë, jo grupi madh. Grupi për PD-n, si jam WhatsApp-i, shih. Kërkon dorëçën e parë të kushme të Lulit, ja këta janë. Pas kanë marrë seriozisht fare. Janë figurat më të larta të PD-n grup. Kan bërë dhe grup WhatsApp. Që nga serioz. Këta është grup WhatsApp-i. Është një gjithë ditës. Dërgoj meme, pyetje, pyesdi, kur bën gafa. Bashë pranoi vetë, tha sot dije për dije kur e tha që do ketë zgjedhje. Sa dije, sa dije. Nuk do njohim zgjedhjet, tha. Nuk do njohim. Do ketë zgjedhje brenda PD-s, e pranoi vetë. Po, bëj zgjedhje të gjitha mirëpritur, nuk ka asnjëri kundër. Normalisht, po. Po ne nuk do pranojmë këtë rezultat, po do luftojmë parlament, gjithë gjërat që thuhen këtë rast. Nëse këta kanë arritur në përfundimin që si kryetar duhet një që nuk bën për të qeshur dhe që nuk është me Ramën. Sidomos, sidomos. Me këtë muhabetin me Ramën, pra ku është siguria tash? Kë për Ramën? Po, për Ramën. Po në fjalën që mbajti me deputetët e Rama. Edhe. Se për më tepër, jo vetëm që i bëri ftesën PD-s për herë të 20, por prezantoi edhe planin ose më saktë vizionin Shqipëria 2030. Na do mëna që janë veten që do hita. Ndonjë çan ndori, ndonjë 3D, ndonjë ira ora i laçeve. Erdhi ora, ë. Sa e përmendi. Ka, jo, ka diçka që fshihet në Rrogoz. Dhe në fakt ne nuk kemi foto të gjithë Shqipërisë të materialit, kemi një foto korridori të Durrësit. Si do jetë 2030? Kështu sa për shembull. Po. Ky është Durrësi 2030. Ah, sa mirë. Mbas investimit kjo. Vizioni patjetër mbas investimit. Po mirë tash. Vizioni i kryeministit Rama, të paktën për Durrësin këtë pjesë kishin, pastaj do mbledhin. Edhe cilat do ketë ndryshime, mirë është. Patjetër, patjetër. Do të kalojmë në një video tani se u lodha, do kthehemi pas videos. Ishte mirë se deri tani e ndrite. Ku jemi këtu? Ti besi jemi te TVR Zafa, emisioni Mirë Mëngjes, flasim për zanatin e zjarr fiksve. Zjarr fiksi se si funksionon puna e tyre dhe ky mision kaq i rëndësishëm për të mbrojtur çdo. Si e organizoni punën që bëhet në rast të zjarri? Direkt thela. Në rast në informacionin qytetarët që marrin për në zyrën e informacionit, të përgjeshi zyrës informacionit, merret informacionin në anë telefonit, cili telefonon, përgjeshi zyrës informacionit, bjen ziles, ka një alarm aty që njofton gjithë efektivit që janë shërbim, dhe në sekund hypin gjithë personat me fjalë luftues, shofera hypin në automjete. Me fjalë kur ka nei kazën me turinë është për shkakun shkon vetëm një efektiv me fjalë. Ka flak të tillë. Kjo është urgjenca kazën me turinë. Edhe pa në hyrjen tamam me fjalë sa është kazën me turinë, po bëhet në hyrje tamam e plot, edhe hyrja bëhet tamam. Gjithmonë bëjnë në hyrje të jashtëzakonshme. Me të thënë drejtën bëjnë një hyrje që mendoj që s'ka ça thua fare. Ata kanë amerikanë to kanë thënë që këtë në hyrje nuk e bëjnë as amerikanë këtë në hyrje. Si bën Newsborg Gazanit. Gjarë fikse të Shkodës bënë në hyrje që rizikojnë gjithë jetën, jo vetëm njerë, dhe të njerëzve referohu. Po, e gjithë në jetë. Shërbimit, si në rast që zdoj zjarri apo aksidentit të lajmërojnë në moment shërbimi zjarë fikse me numrat e telefonit i 128. Bravo. Ashtë Vodafone Alamec. Jo, jam fiks, nuk kam mundësi të jem. Dhe të marrin sa ma shpejt që tjetër mund një sekund e ma parë me... Pasi kemi pritur me Max në dritare rënien e raketës kineze, më në fund ajo ra. Max, po. Ra, ra. Ra shumë afër Shqipërisë. Në oqeanin indian. E ma aty, deporta, deporta. Në Maldive, raketa kineze bie në oqean, asnjë nga këto nuk është raketë përveç asaj, ajo andej. Ore vërtet, si ishte kjo punë e kësaj raketës apo pse ti merr vesh shumë nga këto raketat? Ishte doli jashtë kontrolli. Po më është njëta si raketat amerikane, vetëm se kjo shkruan Made in China. Po mirë, nuk ishte ajo qëllimi, na shpjegoje. Edhe në fillim ishte menduar që do të binte këtej nga anët tona, Itali, Greqi, Shqipëri, kupton? Madje qeveritë në Itali dhe në Greqi, mbrojtja civile këshilluan banorët që të mbylleshin në katet poshtme të palatëve ndërtesave ku jetonin për siguri. Shiore. Ja ka futur çikot për faktin që ranë oqeanin indian edhe ata nuk është se kanë qenë saktë. Si dije, po ata si thonë thonë që fare ne. Ne tanë. Ta ku shteti? Po. Mos u mërzit, nuk ka faj. Ai dini në burë, dini. Nuk ka faj shteti. Përveç faktit që ne kemi një sistem shumë të avancuar antenash telefonike që përcaktojnë direkt trajektorin e rënies raketës. Po, sidomos çdo pallat ka nga 3. Ajo që është më kryesore është që nuk bie dy rrufeje në të njëjtën hale. Po, ta mjaftoi tërmeti. Po. Edhe pas kemi fakte të forta kështu për. Çdo bën ide. Mira vet u lutën në fakt me sytë në qelli që të binte në Shqipëri raketa, mirë po hiç.
Si u lutën mira vet. Si u lutën mira vet. Ja. Ç'është kjo? Mira vet është aty poshtë, qoftë lexori. Mira vet po e ndiqni nga CNN, luteshin që jo të binte në Shqipëri kur afër 0 orës 1 kaloi mbi territorin shqiptar. Çfarë është kjo? Është lajm, lajm i CNN-it. Lajm. Me Google Translate e kam përkthyer. CNN-i dhe kam përkthyer sy deve. Ja këta mira vet kryesisht ishin banorët e Bregut Lumit, që prisnin të shisin raketën për skrap. Ka zëra që janë akoma me sy nga qielli. Presin të shkretë. E po mira tash, shitet shumë raketa po. Në fakt lutjet e tyre u dëgjuan, sepse në tetor presim prurjet e reja. Ç'a thua? Po. Një asteroid prap. Sa bukur. Një asteroid prit godas tokën në tetor, Shqipëria zon rreziku prap. Po çike këto lajme nga që unë breshet. Çike këto lajme. Janë shkencëtar nga Agjencia Kombëtare e Hapësirës Aerore të Shteteve Bashkuara të Amerikës ose NASA dhe Agjencia Europiane e Hapësirës ose ESA. Dhe kanë vërtetuar që një asteroid po i afrohet tokës. Po ESA dhe NASA po. Po sa ka nga këta në vit që afrohen tokës, po çka ka ky ndryshim? Po ndryshimi i këtij. Tash ky është një asteroid i zbuluar në 19 prill dhe probabiliteti i tij për të goditur planetin tonë në datë 20 tetor është 5%. Si. 5. Jo, mirë. Tash këta rrugë kanë zbuluar se rajoni ku do godas asteroidi do të jetë midis Evropës Lindore dhe Afrikës Veriore. E kupton? Po dhe Shqipëria është në këtë pjesë të zonës së rrezikut. Duhet të mbyllemi në katet e poshtme, domethënë para. Por këto janë shenjat e apokalipsit. Shikoj çoj pa ja. Tërmete, po jam dëgjoj, tërmete. Zjarr që bie nga qielli. Çaj toka nga ndërtimet pa leje. Shiten votat. Po, ç'regjistrimi pronave nga kadastra. Jo, me një firmë që fiton zgjedhje. Po vjen fundi u bën komplet. Po le, mos kemë ndaksa sa kemi Ben Ahmeta ne apo këtë kolonë të gjitha këto. I ndërtimit të çdo gjëje. Po, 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 mirë si fatkeqësive natyrore, patjetër. Mirë, do të kalojmë tani lajme të tjera, do të flasim për Covidin. Jo, jo, tash me gjithë. Kalojmë nga duash ti, Covidin na mori malli, ha, pra se tani fillon loja prapë me Covidin. Flas pastaj për Covidin, tani flasim për këtë. Ha. Ja, kemi ca murgesha. Shqiptarë shkuan në misionin në Afrikë, kthehen shtatzan. Ç'a thua? Lajm. Jo, më është fake news kjo. Ke digjë fake news e këtas vira të lezoras për këthej. Po tash fake news e që se këtë të këtë të këtë që nuk janë shqiptare. Nuk janë shqiptare, o buri dhe. Nuk janë shqiptare. Dhe një lajmë që qarkulloj para ca ditër, që është... Nuk e di pse duhet i bëni shqiptare një, me thëmë drejtë. Nuk e di asë më se kuptoj. Të duke si ma afer në shqut jeni. Nese me, a ka mundësi, mos u merni me zëra koridoresh, shiri një video. Po ti vetën zore më falë. Po që nuk duhet ta bëni tani, tani, shikoni një video, shikoni. Një video koridori, hajt. Gati po shpërthen një emision i ri mode, o qesi në abcnews.al me Kiara Titon si që njëjt nga pas. Disa i duan, disa i kontestojnë, por pa ta kjo garë nuk do të kishte të njëjtat emocione, të njëjtat efe gare. Mi pres me shumë duar drokitje, antarin e parë të juris, Niko Komani. Antari parë, Niko Komani. Lak parë. Kush mund ishte tjo, ajde, Niko me baluke. Qa ka veshu shumë. Stil rrat që ka puri. Qik si mandin e shtullës, po. Shimor, shi, shi, shi. Pas ka dhe gjevajire një qafë. Për të dikush më flet e veshi, dhe si amun është këtë gjarë për këtu. Êshtë... Aparat dëngjimi një. Që nga satanist një kërë. Uff! Niko, të ftoj të ulesh, sepse është rrada e asaj e cila ka cilësuar veten si më e ëmbla jurist. Do të ftoj të shumë të rritje, Miranda Duku. Kandidatja, kandidatja që është? Miranda Duku më plakë. Kush nuk e një Miranda Duku? Që ka veshu kështu Miranda, më. Në, da, që a veshu një palë të 4 masa më të mëdhaja, këtë këmishë një njësë edhe këmisha dhe burgu të vite dhe 30. Po të geta kështu, pa, pa, pa. Po, po, juria e modës. Po, në detyrojnë të mere mineta që me këtë. Dare, që do thoj me e mira. Pa. Më të qenë shumë të stilë që të kështë jelë sante. Ka bërë një mix sprinte, që ka gjithë. Dhe unë jam për Londër, të Po, në periferitë e Londrës. Fantastike, me vërejë. Fantastike, lërë, edhe shikojmë njerë konkurentës a fantastik me këtë juri. Tani, a mund të flasë për Covidin? Ha, mo, ha, se flasë për Covidin. Po, birim, po. Pa më ujë pilafi. Dhe kuar, a s'pa më ujë pilafi, o buri dhe. Me politikën në morët. Po. Me lajbe nga psira folio. Tani, të flasim për që Covid. E, o, mirë, hajtë, kënaqëm, kënaqëm. A kështë njëzër me Covidin që në fillim? Jo, jo. Covidi kara. Në zua. Me rënjën e shifrave të infekcioneve me Covid, gjendja në vend po kthehet në normalitet. Ai për hajër. Por i shfaqen smundjet e zhdukura, gërçi, emza, era skjetllave, frika gratë martura që thon se jam single dhe pastaj kur ishem me burrin të prezantoj si vlla, valle personale. Nga situata. Dhe virozat e stinës, se këtë duhet thoja, duhet dilje të virozat e stinës. Po, janë shtuar në fakt. Ja, ç'i bë. Flasim mjekët shifrat e infektimeve me Covid po ulen, por po rriten rastet e virozave. Që filluan të ndajnë kush është njëra, kush është tjetra, se në fillim ishin të gjitha Covid. Po pra, vjet s'ka pas fare viroza. Po pra, s'kishte jo, se dini këta. Fare nuk kishte zero. Kishte vetëm Covid. Po pra, jo njëra në tjetrën. Se Covidi me viroza dhe mali me mal nuk puqen. Po e ka dhënë populli këtë. Megjithatë,
Lufta është e hapur dhe brataj bananën e Covidit. Dhe kemi një Covid jo, po. Kupe? Po kjo po kon me fillimin e fushatës. Pra, po, dhe po, dhe do vi duke uritur për nja 15-20 maj, ne presim një rritje fiziologjike të asaj që ka ndonë. Po, një rritje fiziologjike 15-20 maj. Një pyetje kam unë o vllote. A jemi duke esur shumë mirë me vaksinat? Shumë mirë jemi. Se duhet rriten rastet? E për hëtë. Pastaj o Gerta doli në televizor të hënën. Tha që vaksinat janë nona. Janë gati njësoj me qumshin në Gomaricës. Po, qumshin Gomaricës dhe vaksinat. E tha, ministrja. Nga ato prodhohen. Po, mirë, këto vaksinat, kanë ndonjë efekt anësor? Këtu te ne, vdekjet zero. Asnjë efekt anësor i rënd që lidhet me vaksinat. Asnjë lidhje shkak pasoi, domethënë. Kemi marrë ato të mirat ne. E tha po, e tha ministrja. Është jemi njësoj me korenë veriut. Si nivel. Si informacion do të thuash apo si... Si të dhëna. Si siguri informacioni. Por, kemi informacionet e lidhjes vaksinave me vdekjet në Indi. Shio edhe ku kemi skuar. Në Indi ku? Atëre, ku është vaksinimi? Ku ka vajtë? Dhe vdekjet, nga vajtë dhe në Indi, dhe vdekjet në Covidi. Vaksinimi dhe vdekjet. Këtu ka filluar, në datën 2 mars, ku jeni? Pa sa të shkon aty, se... Qik me larga koma! Jo, se u bërë shumë i zian, dhe nuk bëtë. Dhe janë rritur paralel, që ose ishini dy linjat, janë rritur në mënyrë paralele. Ata vaksinimet dhe vdekjet, e? Vaksinimet dhe vdekjet. Vaksinimet në Indi dhe vdekjet. Në Indi, jo të ashtë. Edhe thonë pastaj që shqiptarët janë budallej. Ore ka të drejtë sa zanguri, që thotë që shqiptarët janë qenjet më të hershme në tokë. Shqiptarët ka shpikur njerëzimin. Jemi të 16-të në botë për refuzimin e vaksinave. Sondazhi Gallup, shqiptarët e 16 të botë Gallup për normën më të lartë të refuzimit të vaksinave. Bravo. Dhe kjo është një foto e botës. Dhe kjo është një foto e vaksinës. Po kjo është merita jonë kjo, si quhet? Veshka, veshka. Bravo shqiptarët, bravo! Bravo. 52% e shqiptarëve refuzojnë vaksinat. Ka mundësi se nuk është ndonjë merit e madhe. Kemi shanse që jemi të parët. Por vetë shpërtojnë atë, që s'kanë çfarë ta bëjnë. Kush është i pari një kod për ta ditur ai që refuzon? I pari Gaboni në Afrikë. Ah, paska më të zgjuar. 66% e gabonjakëve refuzojnë vaksinën. Gaboni na e paska marrë. Po, ashtu është. E bani mend atë mjeku ndërkohë që dilte në fill të këmishës bardh për të kujdesur për të smurët. Që dilte në borë ai. Infermieri, ishte infermier. Mjeku infermieri njësoj. Po jo si njësoj infermieri me mjeku. Këta, një. Mirë, këtë, a dhe po për këtu, këtë na e kanë kopjuar peruanët. Që do me thënë? Që do me thënë, peruanët kanë dje kanë kopjuar këtë ngjitjen në malë zbathur të këtij robit. Kemi foto? Faleminderit. Peru, sanitarët ngjisin për 3 orë andet për të vaksinuar burrin 121 vjeçar. Ka shuar në nivel tjetër këta. Kur funksionon sistemi shëndetësor, e kupton? E kupton, ishin disa sanitar. Kam bërë 3 orë rrugë për të çuar virusin këtij të shkretit, majt mal. Po, dhe shkuar. 121 vjeçar plak. 121 vjeçar dhe ishin grup sepse është e vështirë të ngjisësh andet orë, e kupton? Dhe po të vdesë njëri nga ata që do i bëj vaksinën, ja kalon tjetrit. Po, sa gjë. Na, mos e lër të vdesë, e kupton? Sa u nisën, sa mbritën, nuk dihet. Për të shpëtuar atë 121 vjeç. Po në Peru i respektoj shumë pleqt. Po, po, sidomos. Kalojmë në një video tani, se u lodha duke folur për Covid. Po, vetëm në Peru i respektojnë pleqt. Ku tjetër ama? Po, vetë pse ambas. Ja ku jemi sërish në studio. Jemi me motrën e Olta Gixharit. Të cilët janë të gjithë shumë simpatik, ku të shikoni tashmë, ja do dalë regjia dhe në një plan të madh. Dhe do të flasim për Photoshopin, i cili këto kohë të fundit duket sikur e ka egzageruar më së tepërmi. Ka ngrirë Photoshopi, ka egzageruar. Ndërkohë që kemi dhe Joanën modele që ke ty ka nevojë të përdoret Photoshopi apo jo? Jo, egzagjerim, vetëm pastrim, domethënë fytyrës, siç i përmendëm edhe më përpara në fotografi. Mos u gabofsha, domethënë vetëm ndonjë defekt që nuk më pëlqen te trupi, jo që të jetë domethënë 90% ndryshim, është mund të ketë 40 ose 60. Lë vetëm kyçet pa prekur me Photoshop. Në nivele e kryen. Unë kam më shumë tek pastrimi i fytyrës ose kur pi ndonjë kola që më fryhet barku, nuk di ta bëj një herë. Kur pi kola pa dashje. Ne gjestime them vetëm pak barku që më shfryr në këto momente. Edhe kaq. Prekje të vogla. I thua dot ndërhyrjet e tua apo? Po, buzën lart unë kam bër. Edhe gjithmonë kam bër. Gjithë pesë nuk dukej. Po vetëm buzën pas kam. Po vetëm që nuk e kam egzageruar te kjo pjesë. Tani që po të shikojmë vëmë
mendet ti dukesh sikur ke një hund perfekte, muza perfekte, buzë perfekte. Unë të duket. Harroj, harroj ti. Ka po me vetullat mira. Siç e kemi pasur atëherë origjinale, më që doli moda se njëherë të holla, njëherë të trasha dhe ne s'po gjejmë karare, kupton? Ashtu është. Halle me këtë pjesën. Kështu që do un këtu mundohem. Dhëmbët për shembull i shikoj që faceta. Çfarë faceta? Edhe dhëmbët i pas të bërë si qiell zarfa. Tani që jemi në fund të këtij bloku, kemi edhe 4 ngjarje për të diskutuar në këtë program dhe këto ngjarje do ne sjelli Brendi. Hajde Brendi. Brendi, hajde Brenda, kishim mbajtur që nga kthyer prapë siç ishte. Na zgjinjet me këtë Brendin në plak. Ne u hoqi trukun apo? Ishte shumë mirë ashtu, pse na. Ma kemi kirurgun. Bile do ta mbanim aty fiksën. Kemi një kirurg portativ këtu. Që e ktheu siç ishte direkt. Po në moment. Hajde mjeshtër. Patjetër. Se nuk i ecim me influencer, nuk i ecim me fashion influencer. Dhe me tiparet dhe fytyrën që ka, do i ecim më shumë në botën e pedofilisë. Ka mundësi të vazhdojmë këtë emisionin apo lexo ça katër lajmet nga Brendi, katër lajme. Me versionin e keq të Brendit. Dëgjoni vëmendje. Okej, në rregull, në rregull. Një grua angleze thotë se është rrëmbyer 52 herë nga alienët. Shpret të 53. I bazë nga për operacion dhe zërin e shonë. Burri keqe. Burri gatron gruan. Jo. Burri gatron gruan me derin hegër. Nuk ka gjetë akoma kush njëra kush tjetra. Po. Edhe ka dal një aplikacion ku thotë se tregon se ku ke eksperimentuar. Pyet mua, lajmë me sell ti. Ku ke ku ke vjer, ha? Po, ku ke ashtu. Ka ngatruar emision te Nexti, Bravo. Dhe kujtim Gjuzi nuk një zgjedhje. Faleminderit, Adoni, bravo, bravo. Një larmishmëri, lajmi është ndryshme, ëh. Lodhi mua që sfola. Vetëm një gjë. Një gjë paguhet këtu, pak. Me të parën do filloj po. Po, nisem atë aplikacionin, ëh. Është shumë interesante. Atë që bën kakën. Që ekskrementon. E nisi me alienët. Ha. Siç ka ndodhur në Angli. Pretendon se është rrëmbyer nga alienët 50 vjeçar britanike kanë prova dhe fakte. 52 herë, po. Me prova dhe fakte. Kto janë shenjat? Kush janë? Ato janë faktet. Ja. Po atë si kafshim ato. Jo, në fakt shenjat e dhunës së ushtruar nga alienët është më shumë si tokza e ripit. Po, këtu. Nga shikon, nga shikon andi. Shikoj drejtu. E, po të shikosh te. Ah, okay, dakor. Ishim ne që ishim strëmër në fakt. Sepse gruaja arrihet nat për nat nga alienët dhe këtë e vërteton burri i saj, thotë që po e rrajn, burri quhet Bujar. Autokton anglez, besoj, ëh, për emër skocez. Tjetër, një tjetër lajm na çon tek një burr që ka ngatruar gruan këtu kësaj radhe. Ha, mos e kam. Në errësirë burri ngatron gruan me derrin e egër dhe e qellon me çifte. Në errësirë po si. Po. Si ai ka matur mirë ai po lë. Kjo është foto e gruas pak para plagosit. Po, që nga duke folur ndërkohë, ëh. Po deri, ç'u bë me derrin? Deri mirë është, mirë, shumë mirë. Kjo ngjarje ka ndodhur në Salerno i Dalis, në kopshtin e shtëpisë ngatroi ai, e mori për derr, u bap me çifte, por derri është akoma pak i traumatizuar derri, po është mirë. Po si si vjen turp mirë. Me fund të lumtur që kanë. Ja, po, patjetër, patjetër. Tani nesër të dobët. Kalojmë në teknologji. Ndërkohë që teknologjia në ep gjithmonë më shumë mundësi për të informuar në lidhje me gjërat e rëndësishme që ndodhin mes nesh, shembulli i fundit na vjen nga aplikacionet që me një nga këta që na tregon se ku ke ekskrementuar. 3 orë për të thënë. Do të shisë ja bukur. Poop map. Poop map. Ku ke për kakën? E këtë? Po qa lidhje, pse duhet të... Kjo ajde këtu. Kjo është për të kontroluar ata që shkojnë të Nusreti. Ata tipat që ushqen me ato gjërat me arë, ke për sysh? Biftek me arë, fileto ari, pajdaqe me arë. Edhe? Ti ruash ata ku bëjnë qek, edhe dërgonë brendin aty pas. Po shkjo me brendin. Të mbledhi Floririn, thua ti. E, normalë. Për vetëm për këtë, duhem bërë, duhem ruajtur këta që vende Nusreti, shok, që hanë. Po këte po thëjë, shkojnë aty, shkojnë Belinda me... Tak, brendin nisu edhe merë mbledhë. Në fund, me që Mohabeti po shkon për mut, kemi një lajm tjetër. Edhe ky është lajmi i fundit i sotëm. Kujtim Gjuzi nuk një zgjedhje dhe 25 prilli në këtë foto. Ka lumi i shalës e ka thënë këtë, ha? Ose i kofshës, nuk e di. I kolera e fare të të shikon. Ta lullin të munë. Ty shpegoj të një se... Nuk e di pse e kishe vënë afer me aplikacionin e... Rast ishte random, ishte rastësisht, nuk e lidhe, nuk e lidhe. Ty shpegoj të një që andodhi. Pas pak do të kemi blokun e dytë të programe, dhe blokun dytë është intervista. Dhe me që jemi këshu si jemi, kemi thirrur opozitën e opozitës, po që jemi kundër të gjithëve. Kemi intervistë me Fatbart Kadillin, që është i veçpallur kandidat për të kryetar të Partisë Demokratike. Pastaj keni bllokun e tretë me përmbledhjen e më të këqijave që kemi bërë gjatë zgjedhjeve, se duke qenë se ishin transmetim 2 të mëngjesit çdo ditë, nuk na shifte njerëj.
E thamë t'ju sillim prap mos u mbasim, mos i dikim kot se kemi bërë. Dhe mos harroni pastaj që mos harroni çfarë hyjëllogji që janë thënë edhe gjatë fushatës. Po duhet, duhet. Tani do shihemi çdo të mërkurë në orën 21 në programin më të mirë në botë. Pas pak. Sigurt, a? Pas pak keni intervistën, e sigurt. Ikëm tash për këtë dhe shihemi pas pak. Kalojmë te sondazhet e Manushit tek Dio. Me sondazhin shkencor, me kimin shqiptar. Klasë shkenca. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Sepse është shumë interesante të dimë se si mendojnë shqiptarët. Shqiptarët, hajde te sondazh, hajde. Atëherë, tema është pse tradhtojnë femrat. Hajde. Sipas sondazhit shkencor të së diellës, ne mësuam këto arsye. Shkencëtarët e së diellës. 29% e femrave tradhtojnë se ndjehen të lëna mbas dore. Me kamera tregon këtë. 18% të tjera tradhtojnë për hakmarrje. Hakmarrja kjo. Se jemi të hetura për seks, kështu tha 21% të bie që të jetë. Kjo. 17% tradhtonin pasi ishin milf. A, milf, të deklaruar. Të vegjër se to. Milf është ato gra që kanë edhe fëmijë, janë në moshë të caktuar dhe zakonisht i gjejnë partnerët më të rinë se vetja. Është një... Është etura për seks, a? Po, është dy zanate që kemë, dy kualifikime. 9% thanë se tradhtinë kishin bërë nën efektin e alkoolit ose lëndëve narkotike. Ora 3 natës ka drejt kjo. Si, si Manushi di ka dhe orarin, ëh, ja precizë. E pas kanë bërë brenda sondazhin. Kjo u kuptua tani. Po ajo që s'do më ikë nga mendja Besi është imazhi Manushi që tradhton në 3 natës në efektin e drogës.